Opozita zhvilloi protestën e parë kombëtare të mosbindjes civile me kërkesë kryesore krijimin e qeverisë teknike, e cila do të merrej me mbarvajtjen e zgjedhjeve parlamentare vitin e ardhshëm. Fillimisht u hodhën molotov dhe lëndë pirotehnike drejt selisë së kryeministrisë, e mbrojtur nga forca të shumta policore. Përpara godinës qeveritare pati edhe një përplasje mes deputetëve demokratë e protestuesve me policinë, pasi ata tentuan të çanin kordonin e forcave të rendit. Aty u dogj edhe një nga pemët përpara godinës qeveritare. Nuk zgjati shumë betejë me selinë e kryeministrisë, dyert e saj ishin të blinduara me veshje metalike. Protestuesit brohoristin Ramaik dhe banin pakarta në duar kur shkruaj ta bëjmë Shqipërinë të lirë sërish. Ata kërkuan edhe lirimin e liderit demokrat Sali Berisha, si dhe ish deputetit të Burgosur Ervin Saljani. Marshimi i protestuesve opozitar vijoi më pas drejt selisë rozë, ku sërish u hodhën molotov dhe fishek zjarre. Forcat e rendit përdorën gazi lociedhës dhe ujin me presion nga autobotët për të shpërndar turbën. I njëti skenar me dhune flak ka vijuar edhe ndaj godinës së bashkisë së kryeqytetit dhe asaj të ministrisë së brendshme. Një nga policët ka marrë lëndime të lehta nga flakët, ndërkohë që aty kanë ardhur në ndihmë kolegët aty pranë. Policia njoftoi se gjatë protestës u lënduan 10 punonjës të rendit. Protestuesit ju drejtuan edhe selisë së parlamentit, por policia hodhi drejt tyre sasi të mëdha gazi lociedhës, duke penguar dhunimin e kësaj ndërtese. Protesta e opozitës u shtri edhe në rrugë të tjera të Tiranës, ku u dogj edhe një stacion e autobuzë urban dhe një gazan plerash. Gjatë protestës pati kaos dhe probleme edhe me trafikun e automjeteve. Protestuesit goditën edhe autoambulancat, të cilat ju erdhën në ndihmë forcave policore. Pas më shumë se 3 orësh kjo protestë e dhunshme e Partisë Demokratike u mbyll pranë selisë së saj. Rreth 1500 forca policie ishin në teren në mbrojtje të institucioneve shtetërore, duke nisur nga ato të rendit, FNSH-s, Shqiponjat, si dhe forcat e RNEA-s.